Jo vetëm drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, por dhe drejtoret rajonale si dhe shefat e komisariateve nuk do të marrin postin përmes emërimit, por procesi do të kalojë në një komision të veçantë. Do të jetë pikërisht ky komision që do të përzgjedh figuren më të pastër dhe më profesionale për kreun e ri të uniformave blu dhe më pas emrin e tij do ta dërgojë te ministri i brendshëm, ku ky i fundit e delegon në kryeministri për vendim. Me komision gjithashtu do të përzgjidhen dhe drejtoret e qarqeve që do të kenë një mandat 3-vjeçar me mundësi rikandidimi. Këto janë disa nga ndryshimet që pritet të pasojë ligji për policinë e shtetit. Tashmë drafti është publikuar për konsultimin publik dhe më pas pritet të kalojë në komisionet parlamentare dhe në kuvend për miratim. Një tjetër ndryshim që parashikohet nga ky ligj janë dhe kompetencat e shtuara për ministrin e brendshëm, pasi do të ketë detyrë të ushtrojë kontroll administrativ në përputhje me legjislacionin në fuqi. Një risi është dhe koha e qëndrimit në komisariat gjatë ndalimit të përkohshëm policor apo shoqërimit për qytetarët, e cila do të jetë maksimalisht 5 orë dhe jo 10 orë sa është drejt tani. Gjatë këtyre orëve personi shoqëruar do të merret në pyetje të verifikohet dhe nëse ndajti nuk vendoset mas arresti, ai duhet të lirohet. Ligji i ri gjithashtu pritet që të jap mundësinë efektiveve dhe agjentëve që të promovohen në grada dhe pozicione drejtuese sipas meritokracisë dhe performancës së tyre gjatë detyrës në hetimin e krimit. Një tjetër ndryshim është dëshkrierja gradave për inspektoret, duke hequr konkretisht gradën e inspektorit të parë dhe atit të dytë.